Atëherë, kalojmë pak tek humori jon tek mësuese Manushaçja dhe nxënësi Kukuleshi. Mirë mbrëma, unë jam mësuese Manushaçja, tani ftojmë nxënësin në klas. Jam bërë bukur sonte? Dukem bukur? Kukulesh! Kuku! Mirë mbrëma, mësuese, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Kukulesh. Mirë mbrëma. Si të kam? Mil. Si kalove javën? Mil shumë, mësuese, jam konë të halat, të tezja, të doja, jam konë shumë, edhe kam kalu mil, kam hongel çokolata, kam hongel bukë, kam hongel pula, kam hongel zëg, kam hongel gjithçka, jam kënaq. Ashtu, ë? Edhe kam hongel në çakë, çela. Ma konë ndoja këta. Kukulesh, detyrat e shtëpisë i ke bërë? O mësuese, unë i vogël jam, nuk kam nuse. Nuk kam nuse në shtëpi mi bo detyrat e shtëpisë. Jo, Kukulesh, detyrat në fletore! Detyrat në fletore? Po, atë e kom bo, mësuese, kom plu klet, janë gati së toj, kom bo, kom su të natën, ala e kom bo, e ti, e ke bo detyrat e shtëpisë, mësuese? Unë nuk marrë detyra, unë jam detyra, Kuku. Do më sanë ti nuk i ke bo detyrat e shtëpisë. E po, lëre ato? Qa na thua diçka të re kështu? Diçka të le, iPhone 12 si ka dal mësuese, ka dal iPhone i li, është boli mil, edhe ka dal në tleg me ble, ku s'ka pole. Jo, qëfar do na thuash diçka të re nga jeta? Jeta është kulv, plap është kulv, mësuese e kom pa me dë djem. E kom pa plap. Plap e kom pa me dë djem disko, kulv është tje, nuk mundes me mandilcu mendimin për jetën, se le, të kom sanë e leher, është shumë shike kje, se nuk u bërsen. Është turp, Kukulesh, nuk shprehet ashtu njeriu. Nuk është pra shik Emil, nuk është shik Emil, me dal me djema që, me dal dhe huj, që me push. Ti do më të shmandësh mua, Kukulesh, do më të shmandësh. Nga jeta më të rego të lutem një histori të bukur dhe nëse s'ke të bukur, na të rego një histori të dhimshme. Nga jeta që sto. Një histori të dhimshme mësuese, në faktur jam mëlzit shumë dje. Pse? Se kom pas një histori shumë, jonë po motla ka pas një histori shumë të dhimshme. Ele, motla ka dal me do sose me pi kafe, me 5 sose në konë, ele ka dal me pi kafe, ele nuk kanë pas telefon me bo foto, ele me qitë stoli në Instagram. Ja, shumë e limshme, mu kalim shumë mu kalim të mësuese. Shumë kes më kalë për motrën. Çfarë ndodhi pastaj? Bëri diçka për ta qetësuar motrën apo diçka? Për me qetësu motrën tani, unë jam mundu shumë se motrën e du, jam mundu me qetësu motrën, e kom thonë motrën kanë lo teshat në shopping me 50%, se femna knaqet kur bilojnë teshat i lojnë lil, edhe nuk janë slejt, 50%, edhe i kom thonë i ki hek do kile, e bo duke sumil, se femnes mi thonë i ki hek kilet knaqet klet, edhe i kom thonë, kom e talon buli passwordin Instagramit kur maltuhes, edhe knas. Hello, tatu. Po ti, Kuku, ti ke ndonjë shoqe kështu apo? Unë e kam një shoqe mësuese. Si e ka emrin? E ka emrin Kumrie. Ama kur nuk pëlqej kur i thiri Kumrie, ka një problem shumë të madh. Veç i thiri, oj lop, ele kthehet pëlqej. Kur i thiri Kumrie, kur nuk pëlqej. E ka një problem shumë të madh e ka për këtë problem. Po kjo Kumria, a është shoqe apo del ndonjë shoqe për kafe? Për kafe. Qële, femnat, mësuese, unë kom thonë, jam psikolog shumë i malë, unë e muj me kuptu shumë sene, jam psikolog, për në me, unë e muj me të psikologjis, dhe me të kalzu se ku si e le kusa. Femna që janë shumë komplikume. Ele kumlia, shoqe e heme, a shumë e komplikume. I shumë kumlije, hajde dalim për kafe ditën e plemte, sot, jo se më kanal Musafil. I thëmë të shtunën kumlije, hajde dalim për kafe, thot, jo se kam me ble sene për me hangel buk. I thëmë, dilin, kumlije, hajde dalim për kafe, jo sot se kam me la shpinë me fshi shpinë. E tani i pësh, kumlije, e kur me dalë për kafe, thot, kul dus. Hajde me levesa, kul dus, thot, që malë, zvel. Po, Kukulesh, ajo nuk ka të drejtë të veproj kështu me ty. Mësuese, për drejtë mos fol. Në Zvicër femna nuk ka vetë misan. Në Zvicër femna s'ka nevojë me studiu për drejtësi, se gjithmonë femna në Zvicër ka drejtë. Ashtu, Mësuese, a di me bon që të kuku, fënjam?
Hiqe se nuk lejohet që mshakizën në klasë populisht, të lutem. Është mungesë edukate. Ashtu dhe. Nejse, tani vjen... O, më që e pas kanë mu s'plët që më qakeza që ka pos. Bo. Edhe unë pelon që aty. Shumë pa edukate. Atëherë, nejse fillojmë me një temë tjetër, shumë interesante. Po, shumë interesante. Ku do ta festosh ti festën e Shën Valentinit? Se së shpejti po na vjen. Unë me zi po ples ma Shën Valentini, jam të gëzu shumë. Jam të gëzu shumë. Mos je gjë kështu i dashuruar ti edhe s'në tregon. Jo, kom me shit lule me bapale. Kom me shit. One për Shën Valentin më që shiti lule, ele bëj pale shumë, ele e mu që gjepin me pale, ele dalë në disko, knasna. Po të lumt kuku. Atëherë, të flasim pak për traditat shqiptare. Për traditat, po, më që mujna me fund. Sa i din ti traditat kuku, edhe çfarë është besa për ty? Na thuaj pak. Qele, më që one kom studiu, kom legju, jam mundu kam me legju plap, kom me studiu plap për tradita, për njel, se për se ta jam psikolog, ele besa për mu, më që si pas mendimit tem, po fulli veç për mendimin tem, në qofë që më gabim, kërkaj falje, besa ka lind prej rrenave, mësu se të lejt njën i tjetin lej, ele kam thonë dikull, t'lut në mësë mlej mo, ama besën së së mlejnë. Ele tani të lejt, ka dal fjalla bes. Unë e qështu po muj me mendu, se s'ka pos alësy tjetër për me dal fjalla bes të na. Ele pse jom klenol që na e kena besën, tash, ama spes her nuk pëmbojmë, ele apjese se plap kur s'pëmbojmë, po dalim të lena. Ele lena është alësyja kryesor, se na sot besën ka dalë që kjo fjallë të natë qiptalë. Ele s'pëmbojnë, tash kull një s'pëmbojnë. Merë pak frymë. Unë e foli shumë me pasion për tradita, për sene, se për sëta unë jam shqiptar, ele pse jam rritë në Zvicel, ele pse s'di mil me folë shqip, unë e përdu me studiu për tradita shqiptale. Ele, kur që mund diska, mësu që unë e besoj se është e vërtet. E kështu që, nëse jam gabim, plap, muj me thonë, më falë. Amo, unë e besoj, plejlejnave të molla, ka dalë fjalla bes. Shumë interesant. Kukulesh, na thuaj edhe diçka tjetër. Sa fe i ka shqiptaria? Sa fe i ka shqiptaria? Se le mësuse. E ka shqiptal, ele shqiptal. Bravo! Se, mësuse, une, për të kalëzë, une kom së du, ele kom kësyllë shumë. Nuk është mil me full për fe. Sepse feja, ele besimi, janë dilekt, janë bindje individuale, ele janë dilekt lidhme me Zotin. Ele nuk është mil për me full për fe. Se, veç për qam je ka. Feja është diçka që të pëlqet ty, besimit pëlqet ty, s'ka nevojë me më kallëzu mu sen. Unë në fakt për fe nuk luftoj, për komp muj me luftu. Qele, tashi unë e di se almiku nuk ka mujt për me në ndo në shqiptarëve në lyqe, nuk ka mujt për në pëlqa, e ta që e ka gjithë një instrument fen për me në ndo qështu kafeja. Ele nuk ka me mujt, s'ka me mujt me në ndo. Nuk ka me mujt me në ndo se, qele, unë ele kom studiu mësuse në Facebook, në Instagram, shumë njerëz po shkruajnë për fe, po folin për fe, amo kuç ka dy palë men, kuç ka bo pak skoll, ele kuç është pak i shnosh ka klyt, nuk fol kull për fe. Ele në Instagram e në Facebook, për kuriozitet, kom hi me këqyll, kuç janë që ta njerëz që po këqyllin e folin për fe? A katolik, a musliman, a nuk e di çka, amo kejt budal, kejt analfabet janë kur ja këqyll ftyllen çështje janë. Në kjo nel. Ele nuk bon, se mësuse, po të kalzej diçka, fe ka qatë dush, ka plët fe, e zëtë asë vesnja. Ele, për fe, është ma më full. Kukulesh, tani kam një pyetje, nëse vjen një mysafir të ti të qëndroj për vizit? Tradita shqiptare? Po. Si sillen ju? Çfarë traditash? Si i mirëprisni këta njerëz? Po me ndonë se qysh është tradita me prit një mysafir? Po. Pikërisht. Unë e qële, mësu se unë e kam studiu shumë për të sene, ele kom hulumtu, ele kom këqyl. Cila është fjala e parë e shqiptarit, më falë? Cila është fjala e parë e shqiptarit kur vjen dikush për vizit? Unë me qa kam kuptu e kam studiu, me za, e thue milë se erle. Ele, na mlena, po za i thue, kërkush nuk është këtu. Kellit kanë shkute doja me nejtë, mësë hede. Adi. Jo, fjala e parë që do jetë është mirë se erdhe. Mirë se erdhe, po, me zan. Mirë se erdhe dhe mirë si u gjetën. Po, me zan. Bravo. Atëherë, më thuaj. Qele, kull hik mësafili, me zan, e thue,
Hej, më thuj që kesh, hajda pet, mirë se vjen. Ama mlena e thu, alla hile, shkëtë pu shpia jote bolkine, të mos hare mo. Cila është fjala e parë kukulesh që duhet t'i thot nusja vjerës? Nusja vjelës, kur maltot nusja dhe shkën të vjela, si pas studimit që kom bëhen mësuse, se une të edhin psikolog, me zonë, i thot, milë se gjeta vjel, të kam e dost si nonën teme, ama pas zonë i thot, usht liga të lesit. Ja, kuku, e disi thuet? Si? Mirë se të gjeta edhe do të dua si nënën tima. Me zonë. Me zë. Po vjera nusës si thot? Më thuaj. Vjela nusës, po i thot, me zonë, i thot, milë se ele nuse, kam e dost si sikën të eme, ama mlena, po zonë i thot, u kulva të lesit. Turp kukulesh, nuk thuet ashtu. Si pas analizave që kom bo, ele studimeve që kom bo, më kanë rezultu si sështu është, mlena. Ose akon dikull, nësa sot jo, po dikull akon sështu. Ja, i thot, do të dua si vajzën time. Me zonë. Mirë pra, për sot, kukulesh, po e mbyllim, edhe ti duhet të mësosh më shumë, të përmirësosh më shumë, dhe ti bësh detyrat për herën tjetër, detyrat të shtëpisë, sepse sot më ke ardhur pa detyra. Dakor? Detyrat e shtëpisë, mësu se nuk kom nuse, jam i vogël. Detyrat, kuku. Aha, detyrat të, po, bajon më qute, falenderit. Bravo. Faleminderit shumë, Manushaqe edhe Kukulesh. Kukulesh dhe Manushaqe, janë mbaru në mësimit, faleminderit shumë. Vazhdojmë edhe një herë. Ti falenderojmë sponsorët tanë për këtë sezon që i kemi shoqërues të emisionit tonë, përpara se ta mbyllim Folk Shqipshon për sonde. Faleminderit shumë Moloko. Faleminderit shumë Alcatana. Faleminderit Benedikt Çule. Faleminderit shumë Hip Petrol. Faleminderit Venus Beauty. Faleminderit Munish Jage. Faleminderit Valley Red. Faleminderit Tera Service. Faleminderit Denfix. Saç Pizza, Saç Kafe, faleminderit shumë. AM Food, faleminderit. Jona Bau, faleminderit. Airs Productions, faleminderit shumë. Dhe javën tjetër, më puç e keni. Natën e mirë.